Ne nuk i përcaktojmë dot që sot kush janë partnerët tanë, sepse do lexojmë vullnetin e sovranit. Pra, ju nuk do ta përjashtonit as Partinë Socialiste për të qenë në koalicion? Ne nuk përjashtojmë askënd. Po sot që po flasim, ne jemi vite dritë larg. Partia Socialiste në radhë parë që po ke qeverisë Shqipërinë prej 8 vjetësh dhe opozitës kompromentuar të Partisë Demokratike dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ne nuk mund të bëjmë një koalicion parazgjedhor me këto forca politike. Pra i kemi përcaktuar si kundërshtarët tanë politik në këto zgjedhje. Pjesën tjetër pastaj sigurisht jemi të hapur, mund të konsiderohen rival, partnerë etj.